Në një konferencë për shtypër krahkreu të Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Europën, ministri Ogerta Manastirliu shpreh se qeveria shqiptare ka marrë të gjitha masat për të përballuar pandeminë e COVID-19. Manastirliu foli edhe për rritjet kapaciteteve spitalore, duke futur në skenar spitalet rajonale, ku numri i shtretërve shkon 1600 të tillë. Rritja e pagave me 40%, si një rritje historike, tregon vëmendjen e vërtet dhe kujdesin ton të sinqert për ata që sot janë në frontin e parë të betejës me virusin. Kemi rritur kapacitetet e testimit dhe gjurmimit me 4 herë krahasuar me muajin qershor. Kemi rritur kapacitetet spitalore, 550 shtretër të dedikuar në 4 struktura të mirë pajisura me stafet kualifikuara janë të disponueshme dhe në funksionalitet për rastet e pacientve, ndërkohë që kemi 3 skenar të përfshirjes së spitaleve rajonale që e çojnë këtë kapacitet të dedikuar për trajtimin e pacientëve me COVID-19 në 1600 shtretër që qeveria shqiptare ka marrë angazhimin për të nënshkruar marrëveshjen e bashkëpunimit me aleancën Gavi, instrumentin COVAX, duke u rreshtuar ndër vendet në të cilat do të aksesojnë vaksinën e sigurt përmes parapagimit fillestar dhe më vonë sipas procedurave për të patur në vend vaksinën e sigurt dhe efektive. Drejtori i OBSH për Europën, Dr. Hans Klug, vlerësoi Shqipërinë për masat e marra anti-Covid. Testimet nuk duhet të jenë qëllim në vetvete, tha Klug, i cili shtoi se mbajtja maskës është mas mbrojtëse që do të parandalonte përhapjen e mëtejshme të koronavirusit. Covid nuk është një grip i zakonshëm. Shqipëria është një ndër vendet që nuk përjetoi një val të parë të pandemisë për shkak të mbylljes së shpejtë. Nuk mund të kemi përgjigje ndaj Covid pa pasur sistemin shëndetësor. Duhet të mos harrojmë se kur të mbaroj lufta kundër Covid, duhet të japim personelit shëndetësor kushte më të mira. I vlerësojmë përpjekjet e Shqipërisë për të rritur kapacitetet e testimit. Ne duhet të mbështesim edhe procesin e izolimit dhe karantinimit. Ekziston nevoja për të menaxhuar rritjen e rasteve me Covid në të gjitha vendet. Duhet të përballemi me virusin që në kujdesin parësor. Ne duhet të theksojmë edhe më tepër solidaritetin nëpërmjet mekanizmit COVAX. Ne duhet të kishim nxjerrt mësime tani. Ne e dim se sasia e vaksinës do të jetë më vogël se nevoja. Të parat do të përfitojnë të moshuarit dhe sistemi shëndetësor. Njerëzit po lodhen nga masat kufizuese. Kjo është një krizë që po zgjat, po na lodhin energjitë. Ne duhet të përpiqemi të kuptojmë se pse disa nuk i respektojnë masat. Nëse do të rritej mbajtja maskave dhe do të kishte kontrole të distancës, do kishim 260.000 jetë të shpëtuara prej fillimit të shkurtit. Duhet të shtojmë përfshirjen edhe angazhimin ton. Shqipëria dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë nënshkruan marrëveshjen e përbashkët, e cila përfshin mbështetjen për shëndetin mendor, digitalizimin dhe imunizimin.